Zhvillimi i pajisjeve dhe metodave minimale invazive është sot një nga synimet kryesore të shkencave të mjekësisë në botë. Procedurat moderne kanë shumë përparësi në trajtimin e pacientëve krahasuar me metodat klasike të kirurgjisë së hapur. Kardiologjia intervente moderne është një nga fushat e cila në vitet e fundit ka arritur që të trajtojë një numër të patologjive të zemrës, duke zëvendësuar kështu kardiokirurgjinë varësisht nga gjendja e pacientit. Për aplikimin e këtyre procedurave, ne kemi zhvilluar një intervistë me kardiologun intervent në Spitalin Amerikan në Kosovë, Dr. Luan Përçuku. Ai ka treguar se sa e rëndësishme është për pacientët mundësia për t'i trajtuar përmes këtyre procedurave. Kardiologjia intervente është pjesë e kardiologjisë e cila përdor teknika të specializuara të bazuara në pajisje të veçanta, sikurse kateteri, për të diagnostikuar dhe trajtuar sëmundje të ndryshme të arterieve koronare, sëmundje strukturore të zemrës dhe defekte të lindura në zemër. Kardiologët intervent nuk kryejnë operacione tradicionale në zemër të hapur, mirë po përdorin mjetet të ndryshme diagnostikuse dhe teknika imazherike për trajtimin kardiovaskular. Për këto metoda moderne të cilat aplikohen edhe në Kosovë, shpjegon me tutje kardiologu intervent në Spitalin Amerikan, Dr. Luan Përçuku. Si që dim, nëse kthehemi te kardiologjia vetë si shkencë, është shkenca arti i trajtimit të sëmundjeve të zemrës. Derisa tash vetë kardiologjia intervente, domthon është lami e kardiologjisë, e cila mirret me problematikën specifike, domthon tani më me ndërhyrje konkrete në çrregullimet e zemrës. Këto çrregullime ose sëmundje të zemrës mund të konsistojnë në vetë strukturën e zemrës, apo edhe në damarët e zemrës, në arteriet koronare. Do me thonë, kardiologjia intervente konsiston në metodologjin e intervenimit me qëllim, shërimi, sanimi të gjendjeve të ndryshme, patologjike të zemrës, qofshin ato strukturale, apo edhe ato probleme që ndërlidhen me qarkullimin e gjakut të zemrës, do me thonë, që ndërlidhen me damarët e vetë zemrës apo me arteriet koronare. Kardiologjia intervente si e tillë momentin e parë e përjetoi prapa në vitin 1977, domthonë grynçigisht ai pari i cili bëri në një ndërhyrje të tillë perkutane. Mos të harrojmë domthonë se mrekullia e kardiologjisë intervente është që problematika shumë të komplikuara edhe sfiduese zgjidhen nëpërmjet një vrimë të vogël në lëkur apo konsistojnë në qasjen minimale invazive. Tashi problematikat që zgjidhen nëpërmjet kardiologjisë intervente, nëpërmjet kateterit të intervent në Suaza, po mendojmë që përdoret në kuadër të sallës së kateterizimit të zemrës, konsistojnë, dhe më thonë, në me qasje, soma të vogël, invazive, minimalisht invazive, të bëhet një punë e madhe. Deri vonë, këto komplikime, këto smundje, që ofshin strukturale, që ofshin në lidhje me arteriet koronare të zemrës, janë zgjidhur, dhe më thonë, me qasje klasike, dhe më thonë, maksimalisht tash themi invazive, me nëpërmjet briskut, që zakonisht i takon, i ka takuar deri vonë fushës së kardiokirurgjisë. Domthonë, kardiokirurgu ka qenë ai i cili, me metodat e ti, klasike, të cilat dijen fare mirë, ka zgjidhur këto probleme. Që ushin probleme strukturale, valvulare, murale të zemrës, apo edhe problemet e qarkullimit zemrës, domthonë, në arteriet koronare, duke i urëzuar, duke i bypassuar. Mirë po, mos them 15 vitet e fundit, e sidomos 10 vitet e fundit, tani më,
si duket kateteri, ose qasja perkutane minimalisht invazive, e që i takon tani lamisë kardiologjisë intervente, ka shënuar një revolucion i cili edhe sot e kësaj dite nuk po mund të shfrytëzohet mjaftueshëm. Do më thonë, aq shumë problematika, qofshin komplekse, qofshin jo shumë komplekse, kryhen me qasje minimale invazive perkutane, sa që dita ditës shtohen edhe metodat e reja, pastaj zhvillohet teknologjia për cilëse e kësaj lamije të kardiologjisë, qoftë me pajisje të reja të punës, qofshin ata telat që neve na duhen shumë, qofshin ata balonat që po ashtu stentat, me qenë se une i takoj tani kardiologjisë intervente që miret me intervenimet në damarët e zemrës, unë më shumë do isha ndalur në këtë lami, ose nën lami të kardiologjisë intervente, e po ashtu sot për pos këtyre mjeteve me të cilën ne miremi për çdo ditë, kardiologët intervent, të nën lamive tjera të kardiologjisë intervente, sot dhe më thonë janë dëshmitar të ndërhyrjeve mëset të avancuara edhe në kuptimin struktural të zemrës, në kuptimin e patologjive valvulare të zemrës. Shumë çështje aspekte të patologjive të damarëve të zemrës, qofshin ato të avancuara, qofshin edhe të komplikuara, si që janë për shembull degzimet, bifurkacionet, e po ashtu mos të harrojmë edhe mbylljet që ne i themi, ose okluzionet totale kronike, 15 vitet e fundit, sidomos po flas në qendrat e avancuara, në Evropë apo Amerikë, kryhen me qasje minimale invazive, me qasje perkutane, në përmjet kateterit, edhe zakonisht kryhen nga ana e kardiologëve intervent. Në institucionin ton, tashmë ka vite, që këto intervenime, sidomos intervenimet komplekse në degzime, në bifurkacione, realizohen me këtë qasje si pas rekomandimeve edhe të udhërfyesve ndërkombëtar, do më thonë, që janë si materiale reference e të cilat na udhëzojnë në praktikën tonë ditore klinike në ballafaqim me këto telashe, me këto probleme. Nëse bujar deri para 15 vitesh, ndoshta jo, gjithkohë në botë, çështja e patologjive të degzimeve është zgjidhur me qasje klasike me hapjet gjoksit nga ana e kardiokirurgut. Minimalisht 15 vite ka që kjo në qendra kompetente të kardiologjisë intervente nuk bëhet më. Normal, problematika se cili pacient me gjitha të paracet entitet në vete edhe kompleksiteti se cilit pacient duhet marë parasysh. Që nga edhe momenti diagnostikimit të problematikës, neve na duhet t'ja kumtojmë këtë lajmë pacientit dhe t'a marim mendimin e ti. Sepse jo të gjitha, jo 100% do shtatë të këtyre problematikave zgjidhen me stenta dhe duhet të shkojnë të kardiokirurgu, të zgjidhen me bypass. Por jo të gjitha, këto sëmundje të bifurkacioneve, pa një pa dy të shkojnë të zgjidhen nga ana e kardiokirurgu. Po ashtu ne si institucion unë mendoj këtë punë me qenë se këtu përballemi pothuajse në baza ditore me këtu problematika, si institucion jam jashtëzakonisht të kënaqur që kujdesin në kuptimin multidisciplinar e realizojmë jashtëzakonisht në mënyrë të efektshme. Do më thonë në gjdo problematik të tilë minimalisht është prezent kardiokirurgu, minimalisht prezent është anesteziologu, minimalisht prezent është edhe kardiologu klinik i cili e ka përcjellur pacientin në fjalë, në mënyrë që të bëhet një vendim sa më adekuat për pacientin. Në raste të jashtëzakonshme, pacienti nga njëherë ka të drejtë që edhe të refuzoj ndonjërin prej modaliteteve të trajtimit e që ne në fakt duhet të bindemi vullnetit dhe dëshirës pacientit, varësisht se si ai dëshiron ta zgjidhë këtë problem. Pastaj, përpos bifurkacioneve dhe teknikave që sot përdoren
në botë, kur them në botë, në qendrat e avancuara, do më në jesë institucion një përqindje të lartë të këtyre rasteve e zgjidhe, mos të them në baza ditore dhe me sukses mëse optimal. Tash një më me qenë se ka vite që bëjmë këtë punë edhe përcjellja, follow-up i pacienteve bëhet edhe aty dhe më thonë vret mëse mirë rezultati i këtyre ndërhyrjeve. Po ashtu, vitin e fundit kemi pasur mundësi që të dalim edhe në qendra pak sa më të avancuara, të shohim se si janë programet e caktuara se që një sallë kateterizimit të zemrës duhet të ketë në mënyrë që të përballet me këtë problematikë në mënyrë sa më të efektshme. Po ashtu kemi bashkëpunim edhe me varësisht rastit nga rasti jemi të hapur për çdo kardiolog intervent kompetent në mënyrë që t'i ofrohet shërbimi sa më i mirë, sa më racional edhe sa më shumë në të mirën e pacientit dhe perspektivën e mëtejme të ati pacienti. Thënë ndryshe, duhet të vazhdohet këtë trend, mirë po pa përjashtuar mundësin që jo të gjithë pacientet edhe pse ndoshta shumë e favorshme për pacientin qasja minimalisht invazive, duhet pranuar fakti se ndoshta jo 100% të pacientve duhet apo mund të bëhen vetëm domthonë me qasje minimale, me stentim, pa marrë parasysh kompleksitetin e patologjisë përkatëse ose për të cilën bëhet fjalë. Mirë doktor, kur jemi tek pacientët, cilat janë beneficionet e kardiologjisë intervente për pacientin, për intervenimet në zemër, krahasuar me kirurgjin klasike ose kardiokirurgjin me procedurat e hapura? Po në përgjithsi, bojarun mendoj që vetë qasja është më racionale. Minimalisht invazive, në përmjet një vrime në dorë, ose dy vrimave nga një vrim në të dy duart, pacienti gjatë tërë procedurës, dhe më thonë, është me vedije, do më thonë nuk i nështrohet në një anestezioni apo varsisht, komunikon me ne. Pas asoj procedure mund të ngritet me njëherë, koha e qëndrimit në spital është shumë ma e shkurt, e merë vetën shumë më shpejt, ne zakonisht fillojmë dhe mobilizojmë nëse jo ditën e njëjtë, sa do pak qoftë, biletën e nesërmën. Kostoja në kuptimin edhe psikoemocional për atë pacient ndoshta është pak më e favorshme derisa te procedurat klasike me hapje të mëdha i cik ndoshta periudha postoperatore zgjat pak më shumë, kujdesi duhet të jetë pak më shumë, plaga është më e madhe ndoshta. Mirë po gjithnjë du pas parasysh përparësit, benefitet apo edhe jo benefitet se cili pacient ka të drejtë të vendosë dhe më dhonë në bazë të vullnetit të ti, ne jemi për të mirën e pacientit, mirë po që na duhet ja bëjmë informimin si pre, si gjatë, si post procedurës e cilat do ishin në fakt, si të them, sfida me cilat a i do të mund të përballë. Doktora, mund të themi se kardiologjia intervente po e zaventëson kardiokirurgjin në disa procedura? Shiko, tashi, une nuk mund është të them që po e zavendëson, sepse nuk është punë këtu që të zavendësohet kardiokirurgia me kardiologji intervente. Është e vërtet që qasja në zgjidhjen e problemeve strukturale të zemrës në këtë 10-15 vjeçarin e fundit ka marrë një trend ndoshta pak më ndryshe. Institucioni edhe kardiokirurgia janë po ashtu të pazavendësueshme, sa është e pazavendësueshme edhe kardiologjia intervente edhe më së mirti është kur këto ose kolegët e këtyre dy lëmive janë komplementar. Vetëm atë rezultati është optimal për pacientin. Po, ne si Kosovë ndoshta qëndrojmë jo sikur qendrat e avancuara, por që nuk është problem që ne profesionistët e kësaj lëmie ta intrigojmë vetveten tonë edhe në baza ditore në mënyrë që të avancojmë sa më shumë në të mirën ose në përmirësimin e racionalizimit të qasjes së zgjidhjes së problemeve,
ku ka mundësi që të shkohet me sa më pak invazivitet, po kur s'ka mundësi, nuk ka mundësi edhe mos të shikohet tani më madhësia invazivitetit, por të shikohet efekti, epilogu i suksesshëm i për të mirën e pacientit. Doktor, tashmë në botë zhvillimet kryesore në mjekësi janë përqendruar tek procedurat minimale invazive. A konsideroni që edhe ne në Kosovë, qoftë në sektorin publik, qoftë në atë privat, duhet të investojmë më tepër në këto procedura, sidomos në kardiologjinë intervente? Pa tjetër, besoj është imperativ i kohës, kjo është një realitet me cilën ne, profesionistët e kësaj lamie, nuk duhet pajtuar që do më thonë të vazhdojmë kështu si që jemi duke vazhduar. Unë mund të flasë për institucionin që momentalisht jam, edhe ndihem krenar që në këtë ndihem mirë që në këtë institucion problematik jashtëzakonisht komplekse e degëzimeve të arterëve koronare zgjidhet me stenta, me qasje minimale invazive. E dyta, duhet shkojmë atutje, duhet sigurojmë pajisje. Ne si institucion kemi mjaftueshëm pajisje për zgjidhjen e 1% të lartë të patologjive komplekse të arterëve koronare. Jemi në trend që në çdo aspekt të përmirësojmë edhe të zgjerojmë gamën e shërbimeve në këtë lami. Përderisa për qendra tjera nuk më takon edhe të flas. Mirë po që tashi me kardiologji intervente se po e zgjidhim një infarkt akut, një punë jashtëzakonisht të madhe, po e hapim damarin e zemrës, po e rikthejmë qarkullimin, po e mbrojmë atë zemër që mos të pësoj dëmtime irreversibile, nuk është ndonjë gjë që duhet të krenohemi. Përderisa problematikat që deri dje janë zgjidhur në mënyrë klasike me hapje të madhe, e tash me hapje të vogla po mund të zgjidhim, ndoshta aty kemi pak vend që të krenohemi pak. Edhe me këtë çësje ta shtyjmë përpara kardiologjin intervente dhe t'ja japim vendin që e meriton. Edhe t'ja ofrojmë pacientëve tanë shërbimet që ata meritojnë në bazë të vullnetit të tyre, se si të zgjidhin problemet e tyre për të cilat ata ka nevojë të zgjidhin. Doktor, faleminderit shumë për intervistën dhe punë mbar dhe uroj që të keni sukseset më të jetshme në këto procedura të reja. Ju lutem, ujar, ishte kënaqësi, faleminderit.